Po e reja po do vetë me jetu, vetë. Pse? Po s'më për shefin, po s'mund çu sa bëhet, po s'mund, po s'mund çu sa bëhet, e. Ha? Po ja prish qefin ai kosha. Po, po, po ja prish qefin, vetëm ky, po ja prish qefin. Po s'mund çu herët. Ai thotë se në kohën e tij, kur hynte më i vjetri në shtëpi, të gjithë ngriheshin në këmbë. Ndërsa sot, respekti ka humbur. Si hekin komët, ja ja zonë komët aty këta të rinjtë. S'ka respekt, përpara kur u ishe, mrenda tak në komë mu çoshin të rinjtë. E ta sot jo s'ka. E tash po thu s'po respektohen, a? Tash s'ka respekt aty. Atëherë a e ke a ju respektu vllavi ma i madh? Po a, a thash unë, të marrë rrogën dhe të madh madh që portë. E ku mi ka i mu, sa për vjetë ishtu shka, më shumë për heq, për heq, që rrogën. E, tash s'ka. Çka nuk e lejoi Bacën Bahti të marrë bashkëshorten në Beograd? E si u duk gruaja e tij kur ai e pa për herë të parë, tregon vetë ai. Po, e kum pas respektin edhe të familjes, sëndit, edhe me sërpkin që s'e martu. Se kum pas shika bodet. Po, të kemi feju, kum barë të kum pas që shoku. Njerë të kam feju tani e ardhë dhe ke Po, mos e po. Mos që jam feju e Po, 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 mos jam feju. Edhe qështu do nusja? Po, shumë e bukur. Shumë e bukur. A ma mirë që ta kanë gjetë, a me pas gjetë vetë? Po, me pas gjetë vetë, ku të di që shka po gjonë vetë. Po, ha? E për pare kanë pas që kanë pyet. Ku shumë, pika kanon, pika po, qysh u baba, pika dajet, qysh i ka, si pi farë fisi E që te? E atje sa e kom Beograd. A e zatet me naj qika, ka pëlqy Po, kum punu me qika unë, thash kum punu me qika. Kum punu me qika, me qika. Jem kon, jem kon, ha? Çka ke punu? Jem kon, po e thash, kualifikimin e, e naltë kum pas. Jem kon postovoç i pogonit, Beograd. Toplica, fabrika e çokoladë e bombona, Toplica në Beograd. Atëherë jem kon kryetari i omladinës i fabrikës. Në dhe të bakët. A ka shku menja pas me marrë naj qika atje në Beograd e mu martu me to? Jo, se i kum pa do sende të këqija, di. Ka jenë martu shqiptarët. Për sa në shke po, atje? Po kum pa jo sende të mira, edhe atje jo sende të mira. Çka e në të jo sende të mira? Po, jo sende të mira, se me Sërpinjat jo mirë mu martu. Pse s'është Se kanë metë nëpër Sërbi, kanë metë nëpër do gjona do sende. Kanë metë nëpër Sërbi. Kanë mbetë nëpër Serbi. A janë qëto sene edhe te na shqiptarët? Ha? A janë qëto sene edhe te na shqiptarët? E po tash si qysh kanë ardhë sendet këtu, s'po di çka të thom. E këtu ç'kanë ardhë mirë sendet. Po kupton. Atëherë konë sendet, sendet, ba që ndryshe, respekti u konë, respekti i babës, respekti i nonës, respekti i vllajt, respekti i familjes. Respekti i familjes. Sot heqish, nuk t'i ngrejnë komët në, në për dhoma me thonë që këta të rinjtë.